Dy të rinj janë bllokuar pas ditën e së hënës në minierën e kromit të Beragoshtit në Pogradec. Policia e Pogradecit bëri të ditur se dy të rinjt ishin duke punuar në minierën e kromit, por gjatë gërmimeve janë zënë poshtë. Mëngjesin e së martës, policia ka mundur të nxjerrë jashtë 24-vjeçarin Ardian Hamolli, ndërsa ekipi i shpëtimit të minierave ndodhet në vend ngjarje duke kërkuar punëtorin tjetër Sokol Fraholli. Mësohet se Ardiani, i cili e kaloi natën në minierë, ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Sipas Ardianit, punëtori tjetër Sokol Fraholli nuk ishte me të në minierë, por familjarët e këtij të fundit thonë se ai është në këtë vend.